ca video ilegale që së lejoshin. E shumë sene që e kam përjetu shumë dhe këtë pjesë, e kam ujtë shumë pa fund. Kjo ka qenë Do më thëmë, për një dëshirë të mirë përfundoje në burg, për çfarë, për një video, për një gjë, për të demonstru një gjë të bukur, arri e meri atë çmim, do më thëmë, të ikje në burg. A dhimshme është. Do më thëmë, shumë, më kam përjetu, shumë sene këta, do më thëmë, se kam bërë një video më një briko. Po. Me njëri që pas të ka arë sigurite, ka arë policë, sene, shumë gjëra. A ti bëjë pyetje unë ju Lenin Jo, jo, se shumë më mirë. Po, e bëjë po mirë, e bëjë prapë, ta bëjë pyetje unë ty. Bëse ju gjithë Dhe në këtu kemi përjetu depresionin, apo? Sa dhe da thoi, anë këte bërë në qëllante? Po, se kjo dhe i po bimë që po kemi përjetu. Du me di si e kemi përjetu gjithë ju, du me thonë, qa simptome është kemi pas, që e kemi këtu që s'keni shenë mirë? Depresion, unë thua është depresion. Depresion është kur ti ri vetëm shpi, vetëm shpi në krevaz botë, unë s'ke vullnat asë mund ngrejt nga krevatë. Unë s'kam kalu depresion. Ja, ti që i ke mirë, dhe më zonë. Jo, jo, s'kam arritur. Unë për shemull. Kjo ka kalu e pa, dhe e sa vëzion. Jo, jo, për zotin, jo. Po për qaj preve këta? Ore, nuk është ajo se i prej njëri ju dhe jemi rritur. Me pra nuk Valentin, ma të rëgoti se i ke prej tu se kjo, së të jasë më fojnë. Unë kam kalu për shemull, kërkon kam afzot të bëhë video depresionin 4 herë. Kam anë depresion për shkak të videove, që kam pa shumë vështirë. Hera parë nuk duhe me net me asë kënd, me asë kënd, edhe u bëja shumë me nerva. Dhe tri e vetëm. Herën e ditë, prap një të ndjë, isha shumë keq një pretin. Hera tret, isha me të vërtet, kërë thëmë keq, kam shku ke psikologu, kam shku, dhe më thëmë për një mujk pata boha tje një kështu. Herën e parë, pata shku, herën e dit, herën e tret, kam mënet një 5 minuta, nuk e disa, edhe kam ikë, se isha aq keq. Me thonë, isha aq keq që tu shment, që edhe depresioni, edhe këtë psikologu nuk dure e dot. Për ta shpjegu edhe në depresioni që të të ke. Me thonë, Po ti, Elizabeth, që ke kalu depresioni? Po, kam kalu kur jam smu. Se kjo thosë se gjithë një kalu, kaj për ju të erë dhe një jetën e vetë që e kalo. Edhe është më gënjesht e që thotë që se kam kalu. Kjo shëqëria jonë këto, gjithë shëqëria, vetëm Shqipëri, po anë e pa në botës, smundja, më e më përhapë në botë o depresion, smundja menjes. Se, do të atërgjën nga vjetë, nga se shkaktohet depresionit, a do të themon, jemi, ke telefonin për para, shef fotët e shoqës, shoqëja ime është këtë moment duke kalu pushime në Dubaj, është duke po pushime në Turqi, usa bukur që ka vesh, kjo depresioni, fillon ditu e karsu vete me tjerët, qa po bëj unë jam shpia se kam i punë, dhe më thë fillon duke krasu jetën tate me jetën e dikuj dhe që këtu fillon gabimi. Duhet me krasu jetën tate me tas kujt tjetër, fillon ti të ndikesh, jo unë jam me thu vetës jam me pavlerë, unë nuk jam aq mirë sa jo tjetra apo tjetri, edhe për meshkujt o kjo gjë, fillon të krasajnë vetën e meshkujt tjerë, a i ka makina, a i shisa femna ka, a i pa dhe unë po t'kisha lek,